Pianistja e parë shqiptare, Lola Gjoka, e cila ka luajtur një rol të rëndësishëm në konsolidimin e institucioneve të para artistike shqiptare, si dhe në formimin e të rinjve, është përkujtuar sot përmes publikimit të këngëve të saj në një koncert në Ministrinë e Kulturës. E njohur për repertorin dhe kontributin në muzikën lirike, krijimtaria e saj erdhi në interpretimin e Rodina Cikos dhe disa prej emrave të njohur të muzikës operistike në vend. Lola ndërtoi ishte, duke qenë pianistja, orkestra, në një farmase ishte ajo që i shërbente të tjerëve. Ky ishte një rol edhe artistik i rëndësishëm, patjetër po edhe nga ana humane, mbasi do të kombinonte edhe karakteret e ndryshme të këtyre artistave, dëshirat e saj dhe aftësit që kishte secili këngëtar që kishte zgjedhur për shtatjen e tij të këngëve lirike shqiptare në një nivel artistik si ky repertor. Mes lotësh, Lolën e kujtojnë dhe vajzat e saj. Unë e kujtoj deri minutin e fundit të jetës në piano. Jeta e saj ka qenë pasion i saj. Kushdo që vinte edhe mysafir, ajo do të tuneshim në piano, do të këndonim bashk. Bile sa shu ca herë, themi ka bërë keq sepse nuk dim shumë gjëra për të. Po kudo ka qenë para kudo. Gjatë karrierës, pianistja ka lënë gjurmë si brenda dhe jashtë vendit. Ajo është vlerësuar me titujt artiste emerituar dhe artiste e popullit.